ka shkuar në 494 numri të prekurve me COVID-19 në vendin tonë, ndërsa orët e fundit të shënuar edhe viktima e 25. Gjatë 24 orëve të fundit, nga tamponet e kryer, kanë rezultuar pozitiv 19 raste dhe harta e të prekurve e zgjeruar me Elbasanin, Tiranën, Korçën dhe Krujën. Mira Rakaçolli, zëvendës ministre e shëndetësisë, jep më tepër detaje. Gjatë këtyre 24 orëve janë testuar gjithsej 252 persona të dyshuar si bartës të këti virusi ose si të sëmur me sëmundjen COVID-19. Nga këta, 24 kanë qënë personel shëndetësor. Si rezultat i këti testimi, kanë rezultuar pozitiv 19 persona. Nga të cilët, 11 raste janë evidentuar në Tiran, 1 rast në Kruj, 1 rast në Korç, 1 në Elbasan dhe 5 në Kukës, për të cilëve njëri ka qënë personel shëndetësor. Deri në këto momente, në Shqipëri, që nga dyshimi për fillimin e epidemisë, janë testuar gjithsej 4558 persona të dyshuar për të smundje, dhe në total kanë rezultuar pozitiv 494 raste. Si shkret nga grafiku, edhe pse sot janë 19 raste të reja, pavarësisht luhatjeve ditore, kurba vazhdon të mbetet e qëndrueshme dhe situata është krejtësisht e kontrolluar. Mëngjesin e sotëm në spitalin infektiv ka ndruar jetë një pacient 90 vjeçar, i cili përveç sëmundjes COVID-19 vuante edhe nga diabeti, nga astma bronkiale, nga hipertensioni arterial dhe prej 11 ditësh ndodhej i intubuar në shërbimin intensiv të këtij të spitalit infektiv. Pavarësisht përpjekjeve të jashtëzakonshme të stafit mjekësor të këtyre spitaleve, 25 persona në total në Shqipëri kanë humbur jetën si rezultat i sëmundjes COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit, 3 pacientë të tjerë janë shtuar listës së të shëruarve, duke çuar numrin e të shëruarve nga sëmundja COVID-19 në 251, duke kaluar në këtë mënyrë numrin të shëruarve, numrin e të infektuarve aktiv. Ju informojmë se në shërbimin infektiv aktualisht gjenden 39 të shtruar, 5 prej të cilëve janë në shërbimin intensiv. Në spitalin COVID-2, në ato të Shqipje Ndroqit, 9 pacientë janë të shtruar, 7 janë në terapi intensive, ndërsa 4 janë të intubuar në gjendje të rëndë. Në dy spitalet COVID, aktualisht po marrin shërbim 48 pacientë. Pavarësisht rritjes me 19 raste të reja në 24 orët e fundit, vazhdojmë të kemi një numër të qëndrueshëm të rasteve që ka nevojë për kujdes spitalor. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u kërkon qytetarëve të vijojnë të respektojnë masat e distancimit social. Në këto momente kërkohet përgjegjshmëri nga ana e qytetarëve për të respektuar distancën e nevojshme mes njëri tjetrit dhe ruajtjen e higjienës personale.